Unë e kam cek disa herë, dhe me thonë, po përsëritem për shkak të nevojave, Vetëvendosja, PDK, minoritetet, minoritetet, gjithë. Dhe me thonë, e krijojnë një qeveri 4-vjeçare, me mandat 4-vjeçar, zgjedhin edhe presidentin, edhe gjitha këto. Nëse, e kam cek ditën e parë këto, por nëse nuk dojnë kështu, tani ka edhe mundësi tjera, por nuk mundet, është e pa, dhe me thonë, pa konceptueshme me kriju një qeveri me minoritete. Absolutisht, se minoritetet janë pjesë integrale, duke mos i mohuar si tilla, sepse kemi integru edhe në kushtetutë, edhe në ligji, i kanë vendet e garantuara, edhe në parlament, edhe në qeveri, edhe në gjitha institucionet tona, i kanë edhe në sistemin juridik, edhe në sistemin politik, dhe gjitha i kanë të garantume, bas me qenë faktor, se minoritetet nuk janë faktor konstitutiv të shtetit. Faktor konstitutiv të shtetit janë vetëm shqiptarët. I kem 100 deputet shqiptar, 100 deputet mund të miratojnë çdo rezolut, çdo marrëveshje ndërkombëtare, në zgjedhjen e presidentit, në zgjedhjen e gjitha institucionet e cilat na kemi Republika e Kosovës në kushtetut definohet si multietnike, rrjedhimisht ato Jo, Republika e Kosovës do të sqaroj. Edhe këto të sqaroj. Domethënë, Kosova janë popull konstruiv. Jo, Kosova është shtet, është shoqëri shumë etnike, nuk është shtet shumë etnik. Qartë. Shoqëri. Shoqëri shumë etnike është. E multi edhe shumë, çka janë? Multi është shumë. Jo, po thot, është shoqëri, jo shtet. Shteti dhe shoqëri janë dy koncepte jo, së të kuptu. Kosova është shoqëri multietnike. Po shtrem shkurt. Nuk është shtet multietnik. Po pra, ky unë e përfundova, unë e përfundova. Përfundove, po. Zecaj, të lutem. Po pse s'u thashë parë, kisha përfunduar. Zecaj, ekskluzive për ty, po shtrem edhe për emisionin ton. Nuk është. Realisht është ka Nuk ta gjithë. Po drata ndëgjojnë. Konstruktiv jemi, po. Ka diskutime për përafrim të një koalicioni të mundshëm PDK-VV. E fundit. E fundit. Ekskluzive, marrë. Ekskluzive. Do të thonë, është ka punohet, se është një interes shtetit. Kush e don shtetin, interesin e shtetit, çka ka të keqe me konë PDK dhe në koalicion? Pozhari është befasi kjo, apo jo? Është i Pozhari, i ka qëndrimin e vetë, po unë po të hapi në Florent Zeqaj. Po? Po të hapi qëndrimin, që është të punohet. A i burime të sigurta, Zeqaj? Vallaj, ta është sigurt, atë që do më t'i qitë me fotokopje t'i qesë. Jo, jo, me fotokopje, por jemi duke folë publik. I ka flet me një gazetar një përvojë 23 vjetë. Po? Do më thonë, është ka punohet, ka vullnet, njerëz që janë të punu, për me arë një përfundim, nëse s'ka zgjidhje tjetër, për me kriju një koalicion të fuqishëm PDK VV. Që s'ka kur të keqe për mu, as VV LDK, as VV AK Nisma, veç të të qesin shtetin të parin.